Është patjetër kënaqësi të ndash biseda me artistë të cilët kanë shkuar për te territorit të Shqipërisë me atë që është talenti I tyre. Në këtë rast Andrea Rama është edhe artisti me cilin ne do të kemi një bisedë, një prej artistëve, balerinëve, koreografëve që ka korrur sukses dhe ka prekur skena mjaft prestigjioze. Unë e përshëndes sepse e kemi në një lidhje Skype. Është kënaqësi Andrea të kem në vizionin e pasdites. Gjithashtu, shumë faleminderit Brikena. Para se të nisim bisedën, unë duaj që ndjekim një material për t'i treguar pak edhe publikut ato që janë skenat, por edhe pse jo projekte të rëndësishme që ti ke arritur të prekësh me profesionin tënd. Andrea Rama është koreografi dhe balerini me famë ndërkombëtare që ka performuar në skenat dhe teatrot më prestigjioze të botës. I lindur në Shqipëri, por I rritur në Athinë, Andrea Rama, talentin për kërcimin, e ka patur që në vegjëli, duke kërcyer fillimisht për rrethin e ngushtë familjar e për të vijuar më pas në skenat botërore, ku ka performuar në mbi 20 shtete të ndryshme. Edhe pse I rritur larg Shqipërisë, balerini dhe koreografi me famë botërore nuk e ka harruar vendin e tij, pasi shpesh ka sjell projekte dhe risi, siç ka qenë edhe festivali në hapësirat publike gjatë pandemisë COVID-19. Sonte në vizioni pasdites, Andrea Rama vjen për të na rrëfyer rrugëtimin e tij, vështirësitë me të cilat është përballur, si dhe lidhjen e fortë që ka me Shqipërinë, vendin e tij të lindjes. Andrea, është kënaqësi edhe njëherë që do të kemi në vizionin e pasdites dhe për të folur patjetër për arritjet gjatë gjithë këtyre viteve. Nuk e di nëse kur dëgjon për veten, kur të rendisin gjithë këto arritje dhe skenat shumëta që ke prekur në mbar botën, duhet të thënë sepse janë shumë shtete në të cilat ti ke shkuar, e ndjen atë satisfaksionin dhe kënaqësinë që ndoshta ke patur edhe para shumë vitesh kur ka nisur ky profesion? Faktikisht, çdo gjë ka qenë pa program, personalisht, ka qenë një sfidë fillimisht si balerin dhe më tej si koreograf. Pra nuk, unë personalisht nuk kam patur një ëndër bësha koreograf, por duke qenë në përsalla, duke dhënë seminare e tjera, duke provuar si që themin e materialet të ndryshme, aty fillon ai ngacmimi për koreografin. Si ka nisur gjithçka me baletin fillimisht? Në çfarë moshe ka nisur për ty? Për mua personalisht ka nisur më vonë se zakonisht nis për balerinat. Pra unë isha rreth 14 ose 15 vjeç kur u futa për të parë në një studio baleti. Pavarësisht që kërceja që I vogël dhe ishte një pasion personal. Unë jam marrë me sporte, unë jam marrë me duke filluar me karaten, të dimisht, dhe në basketbolin më tej. Të kryoj vështirësi fakti që u futa në këtë mosh, duke patur parasysh që ndoshta në moshën në cilën ti nisë shumë të tjerë, mund kishin avancuar ndoshta me një urit që kishin, të kryonte problem? Jo, absolutisht, se balerini, ose mashkulli, ose femra, ja më të mdhej ndo njëherë kanë më tepër eksperiencë me trupin e tyre, me që ne plasim me trupin tonë, kështu që trupi jonë është materiali jonë. Unë duke ardhur nga sporti, kisha një tjetër eksperiencë më tepër, mund të them, me trupin, kështu që e kisha me të drejtën më kollaj. Kam edhe raste tjera në universitet, kur janë futur 21, 22 vjeqë, dhe sot I ke në botë në vëndet më të mira. Më te për është dëshira e individit, se sa mosha. Mosha nuk të pengon dhe është më te për që ti e ke të reguar këtë me arritjet e tua. Po, si kalove nga sporti në një disiplin totalisht tjetër, si që është baleti, pavërsi se janë të lidhura në një farë forme? Absolutisht janë të lidhura, pavarësisht që në artë ne nuk konkurojmë, në artë ne nuk në një farë mënyre më tepër shpresojmë të kalojmë disa ndjenja, një ose emocion, impact emocional,
Dhe në sport dhe që vëndi parë, vëndi dytë ose vëndi tretë. Dëshira ishte thjesht sepse në krahasim me sportin, mua kërcimi më dha një liri, një gëzim dhe aty u ndjeva më mirë. Edhe ajo ka qenë, domethënë, gjëja më e bukur në adoleshencën time. E kuptoj që krijoi një lidhje të pandashme, duhet të them, duke qenë se më pas u kthye edhe në profesionin që ke sot, një profesion që ti e ushtron ende, edhe pse koreograf tashmë, se si fillim ke qenë balerin, sikurse e tham. Ti ke qenë në Greqi që prej çfarë moshe, pra kur ke shkuar në Greqi? Në Greqi kemi vajtur familjarisht, kam qenë 10 vjeç, dhe në Greqi ka qenë hapi parë që kam bërë me baletin kontemporan. E kuptoj, ka qenë e vështirë në fillim, Andrea, se në fakt ne kemi bërë shpesh biseda edhe me artistë të tjerë, të cilët jetojnë prej vitesh, duhet thënë, në vende të tjera, dhe duke se fillimet asnjëherë nuk janë të lehta, sidomos kur vjen nga një vend tjetër. Si ka qenë për ty? Absolutisht, nuk e diskutoj. Ka qenë shumë e vështirë, përvërsisht që ka qenë te masë e bukur dhe dëshira ka qenë te masë e madhe, ka qenë shumë e vështirë. Pastaj ka qenë, gjithashtu ka qenë shumë e vështirë edhe tranzicioni nga e qenë balerin të bëhesh një koreograf, sepse shumë kohë të punosh me materialet e tua. Është si mund të shpjegoj, si balerin duke punuar 8 orë në prova, pa, të mbetet më kohë për koreografin, kështu që duhet të lësh diçka në anë, dhe unë e bëra këtë në moshë shumë të vogël. Kalova nga një anë në kuptoj, në një kohë shumë të shkurtër i bëre këto kapërcime. Eksakt, sepse kisha nevojë për të komunikuar disa informacione, si mund ta them, disa materiale që kërkojnë kohë edhe dashuri për t'i punuar edhe për t'i dhuruar të publiku. Sigurisht, po, ka qenë e vështirë ndoshta edhe mbështetja që duhet të jepni ndikur në Greqi kur ishin fillimet e tua sa i takon baletit në tërsi? Ke patur vështirësi të tilla që mund të ishin edhe paragjykime për shkak të faktit që vjen nga Shqipëria? Sigurisht ka pas shumë vështirësi, por vështirësi ka kudo, vështirësi ka edhe në Berlin, ku ndodhem sot, vështirësi ka edhe në Paris, ku kam dhënë disa shfaqje, dhe Parisi, si shumë e dim, është një ëndër e madhe, dhe, por pavarësisht, vështirësive, Berlini ose Parisi më kanë përkrahur te mase, Greqia gjithashtu. Unë lëviza nga Greqia që të kthehem pytjes, sepse, si mund të them, kupa ishë mbushur për mua atje. E kuptoj, dhe doje një arritje tjetër. Doja të kaloja diku një... jo si arritje, nuk e shikoja si arritje, sepse në Greqi isha akoma balerin. Dhe punoja në çdo sezon, bëja dy projekte. Një projekt në mëngjes për fëmi, për shëmbu, teatr për fëmi, dhe në dark, një teatr tjetër, një produksion tjetër. Plus, kisha në Athin, kisha dhe studion time. Që ishte mrekulli. Tani, ne e thamë në fakt që ti e pozicionuar, duke qënë se imi dhe në këto sekundet e fundit, por nuk mund të mos e bëj një pyetje, duke qënë se gjithmonë kërshëria është kur mund vish me projekte në Shqipëri, se ka qënë shumë interesant projekti për COVID-19 që u bënë ambient të hapura. Ka një projekt të tilë që mund të rikthej sërish në Shqipëri? Sigurisht, Shqipëria është gjithmonë në zemrën time. Ka mundësi të vinë në nëntor për samitin e diasporës, ku jam i ftuar. Nuk jam sigurt akoma, sepse jam shumë i zënë në këto momente këtu. Por Shqipëria është gjithmonë
në zemër, përkrahe gjithmonë, personalisht kam qenë gjithmonë i përkrahur dhe jam shumë i njohës, sigurisht, me vështirësira. Europa e jugut, duhet ta them Europë, Shqipërinë dhe jo Ballkan. Po. Siç është edhe Greqia, siç është edhe Italia, po siç është edhe Spanja, kanë vështirësitë e tyre. Por unë besoj shumë, sidomos tek rinia shqiptare, sepse kemi material shumë të fortë, shumë të mirë, dhe shpresoj shumë. Talente që premtojnë. Janë shumë përmtus, po. Dhe, Andrea, po. Dhe këtë nuk e them vetëm unë, por e themi gjithë ne që kthehemi her pas here dhe... Dhe i shihni ecjen që ka bërë, ndoshta ecurinë që ka patur arti në Shqipëri. Andrea, dhe e shihni sigurisht këtë ecurinë që ka patur arti në Shqipëri me këto talente që ju krijojnë edhe kontaktet her pasherëshme me projektet që ndiqni në vendin tonë. Për mua ishte shumë kënaqësi të kisha në vizionin e Pasdites dhe më vjen mirë që do të kemi një projekt së shpejti edhe në Shqipëri. Shpresoj vërtet në nëntor. Shumë faleminderit. Ishte kënaqësi. Ne kemi ardhur këtu në fund të vizionit të Pasdites, ju lo takim sërish nesër në 17:50. Qëndroni në Vision Plus.